të nderuar shikues, mirëmbrëma po ndiqni edicionin informativ të RTB-s me mua Lum Turia Metin. Fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Këshilltarja e APN-s në Preshev nga dita e sotme konfirmon se del e pavarur. Ministria e Arsimit të Shqipërisë nuk them përgjigje për abetaren. Fetanete Mehmeti, këshilltare në kuvendin komunal në komunën e Preshevës, e cila në postin e këshilltares është traditur nga lista alternativës për ndryshim, gjatë ditës së sotme përmes një shkrese publike drejtuar sekretarisë së kuvendit komunal, ka njoftuar se është larguar nga grupimi politik i alternativës për ndryshim në Preshevë. Fetanete Mehmedi, këshilltare e kuvendit komunal në komunën e Preshevës, e cila në postin e këshilltares është radhitur nga lista alternativës për ndryshim, gjatë ditës së sotme përmes një shkrese publike drejtuar sekretarisë së kuvendit komunal, ka njoftuar se është larguar nga grupimi politik i alternativës për ndryshim në Preshevë. Në letrën e këshilltares, ndër të tjera, shtuhet ju njoftoj që unë Fetanete Mehmedi, këshilltare e kuvendit komunal, angazhimin tim me politikë në këtë institucion prej sot do të vazhdoj si këshilltare e pavarur duke ndërprerë bashkëpunimin politik me alternativën për ndryshim. Largimin e saj, këshilltarja ka arsyetuar se qeverisja aktuale ka dështuar në realizimin e zhvillimit të komunës dhe pritshmërive të saja. Tani kuvendi komunal i Preshevës rrezikohet dhe nuk përbën shumicën qeverisë, ndërsa koalicioni Alternativa për Ndryshim, Lëvizja për Reforma, PDSH dhe dy këshilltarët serbe kanë 19 këshilltar nga 38, sa gjithsej ka opozita dhe këshilltarja pavarur. Pas publikimit të letrës, kryetari i Alternativës për Ndryshim, Shqipri Marifi, njëherit kryetari komunës Preshevës, ka dalë me komunikat për opinionë në të cilën dhe të tjera shëthuet shfridzojme rastin të falemderojme zonjës Mehmedi për angazhimin e saj në muajt e kaluar në kuvendin komunale si dhe aktiviste e subjektit tonë politik që nga fillimi i themelimit. Me keqardhje konstatojmë se vendimi i saj ka sjellë organin legislativ dhe si rjedhoj të gjithë ekzekutivin si dhe institucionet lokale në një situatë të palakmoshme, me që si që dihet as opozita dhe as pozita nuk ka numërat e mjaftueshëm për vazhdimin e këtij mandati. Theksojmë se çështjet e cekura në letrën e largimit të saj nga funksioni in nuk korespondon me mbledhjet dhe bisedat e vazhdueshme që kemi pasur që nga fillimi i këtij pushteti, thuhet ndër të tjerash në letrën e kryetarit të APN-s. Duke patur parasysh se kuvendi komunal i Preshevës numëron 38 këshilltar, me largimin e këshilltarës shumica qeverisë mbetet me 19, kështu që kuvendi komunal mund të shkojë në masat e dhunshme, duke patur parasysh se nuk do të kenë shumicën qeverisëse dhe si përfundim zgjedhje të parakoshme lokale. Viti shkollor 2018-2019 që nisi në shtator filloi pa libra në Shqip për shqiptarët që jetojnë në luginën e Preshevës në Serbi. Abetari e Shqipe për klaset e pare në Preshev, Bujanos dhe Medveç ka qenë gjithmonë një temë për të cilën është folë dhe premtuar si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri. Problemi me tekste shkollore në gjuhën shqipe për nxënësit shqiptar të komunës Preshevës, Bujanosit dhe Medveçës po vazhdon edhe më tej. Abetaria Shqipe për klasët e para në Preshevë, Bujanos dhe Medveç ka qenë gjithmonë një temë për të cilën është folur edhe premtuar si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri. Për këtë arsye, më 19 dhjetor të vitit kaluar, përditshmja Faktoja ka dërguar në mënyrë elektronike në adresë të Ministrisë për Evropë dhe Punët e Jashtme të Shqipërisë një kërkesë për informacione për të pyetur se çfarë po bëhet për abetaren shqipe në luginë të Preshevës. Teksa jemi në mes të muajit janar, asnjë përgjigje nuk ka ardhur nga kjo ministri në adresën tonë. Ministria në fjalë ka të kaluar çdo lloj afati zyrtar që përcaktohet në ligjin për të drejtat e informimit. Ky ligj i vitit 2014 thekson se institucionet që merren një kërkesë për informacion nga çdo qytetar apo gazetar duhet të kthejë përgjigje brenda 10 ditëve pune.
me që Ministria në fjale nuk ka kthyer përgjigje, teksa po bëhet gati një muaj nga dërgimi i kërkesës. Nga ky medium është bërë një ankesë për institucionin në fjale në drejtim të komisionerit për të drejtat e informimit. Sipas këtij mediumi, ajo që dihet është se ende nuk ka informacion nëse të paktën vitin arshëm shkollor kjo betare do të mundësohet nga Kosova apo Shqipria, të cilat mendohet se në një bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit të Serbisë do të bëjnë që fëmijë shqiptarë në Lugin do të mësojnë ABC-n në gjuhën amtare. Edhe për gjatë ditës së sotme pezullohet mësimi në shkollën e mesme se Zajsuroj në Bujanot si pasoj e një avarie me ngrojen qëndrore. Ekipet kanë arritur që ta rregullojnë këtë avari, thot drejtori Zeini Fejzullau, por objekti është i ftohtë dhe nuk ka kushte për mbajtjen e mësimit për gjatë ditës së sotme. Drejtoria e shkollës së mesme se Zajsuroj në Bujanos në orët e mbrëmjes mbrëm ka njoftuar nxënësit dhe personelin arsimor për mos mbajtjen e mësimit në orarin e paraditës. Kjo si pasojë përsëritjes së defektit me ngrojen qendrore, ndërsa për orarin e pasdites, sipas njoftimit në faqen zyrtare thuhet se punëtorët e shkollës janë duke punuar deri në sanimin e gjendjes me ngrojen qendrore në mënyrë që mësimi të zhvillohet normal në ndrimin e pasdites. Pra, mësimi mbahet vetëm me ndrimin e pasdites, por i kontaktuar nga RTB, drejtori Zeini Fejzullahu sqaroi se përsëri kemi probleme ngrojen qendrore. Ekipi i punëtorëve për sanimin e kësaj havarie arriti ta riparon atë, por mësimin e kemi pezulluar edhe për orarin e pasdites, pasi që objekti i shkollës nuk ka arritur temperaturën normale që nxënësi të zhvillojnë procesin mësimor në kushtet e ngrota. Kështu që për të mos arë deri tek ndonjë ftohje tek nxënësit, ne morëm vendim që mësimi të mos mbahet as në ndrimin e pasdites. Fejzullahu sqaroi më tej se për këtë e kemi njoftuar edhe Ministrinë e Arsimit, kështu që mësimi i humbur do të kompenzohet ditëve në vijim. Në përputhje me kushtet që i kemi këtu brenda objektit të shkollës son, thot drejtori Fejzullahu. Vlen të theksohet se kjo është hera dytë që shkolla se Zajsuroj si pasojë ngrojes pezullon mësimin, ndërkaq nga drejtoria e kësaj shkolle besojnë që tani e tutje kjo problematik nuk do të shfaqet më. Ndërmarja publike komunalia në Bujanoc është ndërmarje cila mundëson shërbimin me furnizimin e ngrojes qëndrore për sezonin dimror të disa pronave private dhe ato shoqërore. Lëndjek se kemi të mjaftueshme për këtë sezon, thonë nga ndërmarja e Larcekur. Ndërmarja publike komunalia në Bujanoc është ndërmarje cila mundëson shërbimin me furnizimin e ngrojes qëndrore për sezonin dimror të disa pronave private dhe ato shoqërore. Kjo ndërmarje ka për të gjitha përgatitjet në këtë drejtim, duke siguruar edhe lëndjekse, kështu që sezoni ngrojes qendrore është në shërbim që nga data 15 tetor, ku do të zgjas deri më 15 prill të këtij viti. Duke pasur parasysh uljen e temperaturave që po mbizotron në vendin tonë, ndërmarja e lartë përmendur është e gatshme t'i dalë ndihmë të gjithë shfrytëzuesve të vet. Sipas përfaqësuesve të komunalisë, përgatitjet janë bërë që shërbimet të jenë edhe në gjendje të jashtëzakonshme. Shefi Kamidi, shefi nxemjes qendrore në ndërmarrjen publike komunalia, apelon të gjithë shfrytëzuesit e ngrojes qendrore që të jenë të rregullt në pagesë, duke thënë se ata që do ngroje në sezonin dimror duhet të bëjnë edhe pagesën e rregullt. Për mirëmbajtjen dhe kujdesin e ngrojes qendrore gjatë sezonit dimror, ekipi i ndërmarrjes komunalia po punon me ndrime si pas orarit të caktuar. Ndrimi i parë fillon nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13 të mesditës, ndërsa ndrimi i dytë nga 13 deri në 21 në mbrëmje. E në rast se kushtet klimatike keqësohen, zgjatet periudha e ngrojes deri në 24 orë në ditë, thonë nga ndërmarrja publike komunalia. Për mundësin e vendosjes së kontrolleve të përbashkëta të organeve kompetente të Maqedonisë dhe Shqipërisë në vendkalimin kufitar, qaf thanë që do të mundësoj shpejtim të rjedhës së utarve, mallrave dhe mjeteve transportuar, kanë biseduar sot në Pogradec ministrat e punëve të brendshme të dy vendeve, Oliver Spasovski dhe Sander Leshaj. Projekti i tillë ashtu quajtur One Stop Control është në fazën përfundimtare para implementimit me Republikën e Serbisë në vendkalimin kufitar Tabanoc,
ndërsa nga shembujt në vendet ku tashmë funksionon, rezulton qartë se përgjysmohet koha e pritjes së qytetarëve, ndërsa kursehen edhe resurset, kumtoi Ministria e Punëve të Mbrendshme. Parandarjes, juftoj që edhe njëherë të ndjekim bashkë këtë tujt kryesor. Këshilltarja e APN-s në Preshev nga dita e sotme konfirmon se deli e pavarur. Ministri e Arsimit të Shqipërisë nuk them përgjigje për abetaren. Ishte kjo të rasfar kishim përgatit për këtë edicion informativ, duke ju falemderuar gjithmon për vëmandjen bashkë, miru pafshim.